Skena për ju. Po, për para se sa të këndoj një këngë unë për Golikun dhe Goliku për juve, ne të dalë pak në skenare disiplinojmë, po kur nuk zhvillojnë gjëra. Unë me gjithë familjen time, bashkëshorten time, kemi një tuf me lule për Golikun dhe grupin e Bënçës. Dajo Golik, ne fëmijët e tu, gjakujt, do të urojmë sot të paqim kështu në këmbë, plot shëndet, me këngë, edhe për shumë e shumë për vjetor të tjerë. Zëryt të dëgjohet në shekuj, zëryt dhe i grupit të Bënçës. Jemi krenar që jemi edukuar dhe mbështetur nga ty. Jo vetëm një Dajo, ke një status të veçantë, jo vetëm statusin Dajo, por ka statusin Dajo baba, sepse është një burr, zemër gjerë, ka një shtëpi me dyert të hapura për të gjithë, njerëz të mirë, të njohur dhe të panjohur. Vetëm ka sofrën dhe shpirtin Flori. Ta gëzosh. Dhe në vazhdim të fjalës, këtu u folë edhe në dokumentar për këngën plakat dhe fasad të grupit të Bënçës, atë që kanë nxjerrë skena në festivale, në koncerte, qoftë në filmime private. Kënga epike, natyrisht, edhe epika trimërore dhe epika politike. Por ju nuk dini ku janë farkëtuar këngët e Golikut në Bënçë. Unë jam i vetmi që e kam dëgjuar këngën përpara se sa të vinte në skenë ose në televizion. Marrë shkas këtu, grupi Bënçës ka kënduar shumë bukur këngët lirike, që pak janë dëgjuar dhe pak dëgjohen. Jo se ato nuk janë të bukura, por se ato i mbuloi zjarri dhe e ndritura e pikës moraliste. Grupi Bënçës i atërshëm në vitin 86, në ato të ashtu quajtur atë koncertet të vitit 3, unë si zakonisht vija pas Golikut. Goliku përveç se është një këngëtar i shkëlqyer, që ju e dini, është një marangozi i nivelit të lartë, që kanë 42 vjet tavanet e prodhuara në 96 nga Goliku, ku ka farkëtuar këngën për shembull lirike të një nga këngët lirike për shembull. Tek kumbulla dëndëshore, vjen milorja pikalore, sa kesh mjel qyqen cangade, sikur fjeta në të madhe. Goliku e këndonte duke mbërthyer tavanin dhe unë e dëgjoja duke i dhënë rasa tavanin. Si këto melodi, Bënça Goliku i ka farkëtuar të gjitha këngët që keni dëgjuar në skenë. Por ato e humën imazhin, natyrisht, këto vargje, për para vargjeve epike, pjetestal të mojmaje malit me borë, që s'qase re në sinor, e mërëjt gëzimlirije, lule në shdo bus fëmije, sigurisht që dhe sfumonte të kumullat dëndëshore, vjen milorja pikalore, sa kesh mjel qyqen cangade, si kur fjeta në të madhe. Ky është Goliku.